është një rast në Prokuplje ku ne kemi vendos titullin. Pas një lufte jashtëzakonisht të fortë, luftë dramatike, veça në një kontakt, ashtu ta quajmë në duel, po në një lëndim në pjesën e epër me të syrit, intervenoj referi ke mjeku. Ka qenë shumë simpatike reagimi beqes kur mjekut me një gjuhë të cilën edhe nuk e dinte, po e shtynë në be, në fëmijë mos t'ja ndërprej. Kjo në vazhdimësi ka qenë 3 herë. Dhe mjeku e respektoj vullnetin në karakterin e ti, nuk ja ndërprej, më në fund, beqa fitoj atë meq, edhe ekipi e fitoj titullin. Aty unë damë 10-10 në Prokuplje, dhe ne e përfundum, me atë meq e përfundum edhe si kampion e Jugoslavisë.